Emisioni në pikë në televizionin shenja ka trajtuar që është jene gruas në kohë të pandemisë koronavirusit COVID-19. është trajtuar mënyra si është përbalur gruaja shqiptare në këtë kohë të vështirë për të gjithë shtresat e shëqërisë. Njëra prej tëftuarve në emision Ligjeruasja Universitare Elisabeta Bajrami Ologu ka thënë se të jesh grua dhe të jesh nën, në kohë pandemija është sikur të jesh dyher njeri në këtë kohë të shëqëron mendimi se a duke e bërë mirë njërën apo tjetërën dhe tyrë. Ajo të ka mund të më nërë se në kohë pandemije këti përcakti grua në anë, me gjithë modestin edhe këta e temë në mërgjithë grave dhe duhet i shtonim para shtesën super. Super në anë, super gratë, sepse me të vërtet një bare madhe në këtë kohë jo të zakonshme ju rënë grave. Grave të cilat, unë i, i them shpesh bashkërti tim të ko, gratë tani që na duhet të punojmë nga shtëpia dhe të kujdesemi për familjen dhe të realizojmë gjithë detyrat e tjera, i ngjajsojmë ngjajsojmë asaj hyneshës indiane Freja e cila ka shumë duar, ka ka të zgjatura shumë duar dhe krame të cilën ajo simbolizon bereqetin dhe mirëqenien. Ajo ka thënë se kjo pandemi ka krijuar një lloj pasigurie për të armën dhe këtë e kanë ndjerë edhe tek fëmijët. Ajo çka na pret gjithmonë ka qenë e panjohur por kjo është një e panjohër që nga trembë, ka thënë ligjeruësi Elizabeth Bajrami o logu. Fahrije Dauti Bakiu gazetare ka thënë se në këtë ko pandemijet të gjithë kanë një loj frige, një farë pasigurie që reflektohet si traum kolektive. Të them të drejten, nuk është se jam nuk është se kam nuk e kam marrë me shumë trauma i respektoj masat e rekomanduara nga ministria e shëndetësisë për bartjen e dorzave, maskave, kështu me rath, uh -huh. por nuk është se marrë me, me me shumë traumë, përshkak se uh, është diqka që zakonisht një riu frigot nga panjohura. një uh, I tilë është kriuar, uh, gjithmon ka frik nga jo që nuk e nje. Me gjitha të, unë mundohem që të kujdesen për shëndetin e fmive të misi i gjdo nën, maksimalisht, të mbahi gjenë maksimale, kur të këthejmë prej pune. Fahri e Dauti Bakiu ka thënë se faktor tjetër që është i ndryshëm nga ditët tjera të zakonshme është periuda e izolimit e cila kryon të femrat një loj rëmuje në shtëpi, kur duhet të kujdeset për të gjithë.